Adriatike Lami numëron në jetën e saj artistike 7 vëllime me poezi, të cilat nga kritika janë dalluar për nivel të lartë stilistik, pikurinë në realizimin e metaformës dhe shumë ndjeshmëri. E gjejmë buzë detit Adriatik në Durrës, aty ku mbahet Festivali Veror i Librit, e nuk kemi si të mos e pyesim për këtë takim me dashamirësin e librit. Erdha me shumë kënaqësi dhe mora atë pozitivitet që realisht prisja, por jo gjithmonë e gjen, këtu e gjeta. Në shëtitoren Taulantia, vargjet e saj shoqërohen, ashtu si kurse dhe në kopertinat e vëllimeve të saj poetike, me mendimin artistik, të Oltsen Gripshit, artistit dushësak që ajo zjedh të jam bletë artin vizual për të bërë bashkë me vargjet poetike. Për të dhënë mesazhin që arti nuk është vetëm poezia ajo që jep ato gjërat bukura që duhet jap. Libri në të vërtetë është ndërthurje e fjalës me imazhin, unë besoj të kjo gjë. Për më tepër kur në kopertinën e librave të mi është një dorë dhe një penë shumë e mirë, siç është Oltsen Gripshi, është dhe dursak, kështu që unë e shfrytëzova për të bërë një kombinim dhe për ta moderuar në një formë komunikimi, poezi, pikturë, lexues. Në fakt është besoj joshja më e madhe që mund të jap një autor për ta përafruar drejt notave poetike që krijon. Një pjesë e tyre ran atë gratskën e vogël, po themi të krijuar nga ne të dy, por besoj u kënaqën, sepse pati goxha pyetje rreth poezisë, rreth mesazhit, pra fillova të kuptoj që lexuesit duan të zbërthejnë poetin jo vetëm për atë që lexojnë, edhe për atë që jep poezia për te, për atë që jep kopertina dhe gjithçka të jetë titulli për te. Dham sa mundëm, më pëlqeu që i kombinuar ky festival ishte edhe me njerëzit që në ecje e sipër dëgjonin vargjet, ndalonin, shijonin një poezi, iknin. Festivalet të tilla që tashmë në botë kanë kohë që bëhen, më vjen mirë që më në fund janë pjesë e aktiviteteve letrare në Shqipëri dhe sidomos në Durrës. Durrësi e meriton këtë, letërsia e meriton këtë, poezia e meriton këtë. Përvoja si specialiste arsimit pas universitar në Ministrinë e Arsimit, por edhe ajo e mësimdhënies e bën Lamin gjithë njoftuese sa i përket poezisë së saj, sepse ajo vlerëson çdo ftesë që vjen për t'u takuar me artë dashësit.